Agronllaka i lë të gjithë pa fjalë, publikon kryeministrit Rama videon që poshpërndahet me shpejtësi. Kryeministri Edi Rama i bëri një dhuratë të veçantë presidentit turk Recep Tayyip Erdogan gjatë vizitës së tij në Shqipëri. Një vepër artistike që sikurse tha Rama e ka bërë me duart e veta, pikërisht këtë sekuencë që e bëri publike dje kryeministri Rama. E i ka ironizuar aktori i njohur i humorit shqiptar Agronllakaj. Ai ka publikuar momentin kur Rama i jep dhuratën Erdoganit dhe e ka dubluar me një sekuencë nga filmi Zonja nga qyteti. Pikërisht momenti kur aktori që luan rolin e koçit i tregon olds punët e veta. Dublim. Dhurata e çmuar nga Rama për Erdogan. Shkruan Llakaj.